Ato urdhnojnë për keq, ato i thojnë njerit vet vrani civilët edhe djegni shtëpit. Ja kjo është urdhni i disave në këtë botë. Vrani fmijt edhe gratë edhe djegni shtëpit. Ato kështu urdhnojnë. Na çka urdhnojmë në këtë rast në, në, në baraspeshë, në kundërvlerë me këta? Ne urdhnojmë ndryshe. Ndalohet rrept vrasja e grave. Ndalohet rrept vrasja e fmijve. Ndalohet rrept vrasja e civilit. Ndalohet, ndalohet rrept vrasja e plakut. Ndaro, ndalohet rrept shkelja e bimëve, ndalohet rrept prerja e pemëve. A në urdhno tash? Urdhno, këto janë parimet e tona. Zaten, islami e ka emnin veç tjerave, emna të bukura, madhështor të tij, është parim. E pa, i nderuari xhemat, se sa kemi dallim prej atij që urdhnon me vra gra, edhe fëmijë me djeg shtëpi, edhe atij që e ndalon rrept atë, Pra njëni, njëna, njëni din e ndalon të keqen, tjetri urdhnon për në të keqen. Pra jemi të dalluar.